kemi protestuar. Ne kemi organizuar me qindra protesta, nga mitingjet e mëdha deri tek protestat në kuvent, kemi treguar përmes tyre jo vetëm mos pajtimin ton, por dhe forcën ton. Unë e di se ka prej jush që kërkojnë që Partia Demokratike të organizoj protesta për rrëzimin e qeverisë, qoftë edhe me dhunë. Ka edhe në media dhe në publik zërat fuqishëm që e propagandojnë këtë ide. Është absolutisht e drejtë kushtetuese. Dhe liria e çdo qytetari të protestojë kundër qeverisë. Partia Demokratike mbështet dhe nxit çdo lloj proteste për mbrojtjen e drejtave, lirive të njerëzve dhe për mbajtjen e qeverisë përgjegjëse. Është absolutisht detyrimi ynë t'i përkrahim, mbështesim dhe madje t'i prim këto protesta atëherë kur është e mundur. Këtë ne kemi bërë dhe do të vazhdojmë ta bëjmë fuqimisht kundër keqeverisjes, kundër krimit, kundër korrupsionit. Por zonja dhe zotëri, Partia Demokratike nuk do të vi kurrë në pushtet mbi kufoma. Partia Demokratike nuk do të vi kurrë në pushtet me mjet tjetër përveç zgjedhjeve dhe votës shqiptarëve të lirë. Demokratët nuk e duan pushtetin duke shkaktuar drama dhe kosto shoqërore, duke nxitur përçarje dhe përplasje mes shqiptarës. Jeta dhe mirëqenia e çdo shqiptari është më e shtrenjtë për ne se çdo karrike e çdo tepsi. Ne nuk jemi burra vec që ti përdorim shqiptarët e ndershëm e të pafajshëm si mish për top për të ardhur në pushtet. Kur ajo nuk është të fshihesh pas qytetarëve të irrituar që duan të shqyen dyert e kryeministrisë, kur ajo është punon çdo ditë për të kërkuar llogari, drejtësi dhe ndryshim, për të bindur njerëzit për këtë ndryshim.